Se disa fëmi mundon matematika, ja çfarë thot shkenca. Një ndjenjë e brendshme varfër për numrat mund të jetë një shenjë aftësisë kufizuar për mësimin e matematikës. Hulumtuesit kishin 71 nxënës të klasës së 9 të përcjell në një studim 10 vjeçar të arritjeve në matematikë, të cilët kryen detyrat, të cilët matën ndjenjën e tyre të lindur për numrat, si për shembull t'ja qëllojnë se sa pika ishin një faqe pa pasur kohë t'i numrojnë ato. Hulumtuesit pashtu i kanë ndarë nxënësit në 4 grupe, ata cilët shfaqen pa aftësi për mësimin e matematikës përgjatë kozgjatjes prej një dekade studimi, ata të cilët u renditën nën mesatare, mesatar ose mbi mesatare në arritjet e matematikës. Studentët me A pa aftësi për mësimin e matematikës në mënyrë të konsiderueshme gabuan në vlerësimi se sa pik ishin në faqe. Pse disa fëmijë kanë më të vështirë se të tjerët ta mësojnë matematikën, disa fëmijë kanë një ndjenjë intuitive shumë të pasaktë për numrat dhe ne besojmë se këta fëmijë kanë aftësitë kufizuara të mësuarit matematikës të paktën pjesërisht për shkak të mungesës së këti loj të ndjenjës intuitive për numrat. Ka thënë Michele Mazzocco, drejtori i projekti për zhvillim të aftësive të matematikës në institutin Kennedy Krieger. Megjithëse janë të mirë në lëndë të tjera, mbi 14% e shkollarve kanë telashet vazhdueshme në matematikë. Shkaqe të mund të jenë të shumë, ta përfshirë çështjet si hapësira kujtesa gjatë punës ose ndjenja për numrat, e cila përfshin aftësim për të parafruar, njoftuar me numrat. Ne mund të pyesim nga se cili fëmijë i perceptoi numrat me saktësi afërsisht të krahasueshme, por ky supozim do të ishte i rrem. Disa nxënës mund të kenë nevojë për më shumë ushtrime për të zhvilluar këtë ndjenjë për numrat, vërejti Mazzocco. Në të njëjtën kohë, nëse një fëmijë ka vështirësi me matematikën në shkollë, ne nuk duhet të supozojmë se kjo vështirësi është e lidhur me ndjenjën e dobët për numrat. Kjo është vetëm njëra nga mundësitë, shtojë ai.